ikës, pastaj edhe me kurset e tjera dhe tashmë është edhe themelue si një kompanie cila operon online. Gjinin e kemi këtu, kështu që ftojmë njëherë në studio. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Gjine, mirë mëngjes, e mirë se erdhe. Mëngjes, mirë se gjitha. Që shje sot a mujtë e muzgju, se jenë këtë kone pushimeve nga shkolla, për jo? Po, jenë mësu pak ma... Nuk e ke problem mëngjesin, apo jo? Jo, jo, jenë mësu me shkollë edhe... Ok, shumë mirë. Na vjen mirë që je këtu, ne të konsiderojmë, po besë konsiderojmë si biznesmeni më i ri. Fillimisht je marrë me robotikë, me programim në fakt, po kryesisht në këtë botën e robotikës, apo jo? Na trego pak për të punën, pse të pëlqen kjo gjë, programimi, kjo bota ku je ti? Po, që që the dhe te kam fillu më shumë me robotikë, por nërmalja dhe ata robota me cilët kam punu, është dosht mi këdu, edhe ato më kalin dëshira me fillu me punove dhe me gjera më të komplikume, pas shumë kurseve të ndryshme, kam fillu vetë të punoj me gju programuse, me website-a, po ashtu dhe më shumë gjera tjera. Më pëlqen kodimi për shkak që saher që hy, është një diçka e re, që më duhet me gjetë për me kriju një pjesë për shambull të website-et, edhe është si kur aventur më mundu me gjetë, edhe më duket shumë interesant, sepse është shumica e këduzve që i një, nuk e morën shumë kohën me shkrujt shumicën e kodit vetë, por e gjej ndikon. Unë kam qef me bërë si qëllim me kryu website-in kër e bëj vetë, prej skreqë. Prej skreqë. Prej fillimit, po. Normalisht, ne njohim koduës për të cilët janë më të mëdhej në moshë, nërkohë që ti e vetën 12 vjeqë, prej kur ka filluar kjo, le themi, pasioni për të punë? Ka filluar prej që kam qenë 7 vjeqë, kam filluar atëherë me robotikë, si që thash, kam marrë pjesë në një gardë, kur kemi pasë me kodu disa robota, ato më halin dëshira për kodim, edhe kam shku në shumë kurse gjatë viteve, edhe para një a dy viteve kam fillu me kodu me këto gjuhet programuse më profesional. Tu kodu më ka e lind ideja me bërë një website, se nëse kësha posën kompanjën time, si më kështë do kë website-i. E kam punu, ja ka një pëlqy shumë ideja, edhe pas taj më full me prend, edhe atyri dhe ju ka pëlqy shumë, edhe edhe tashma e ke kriju një kompani të ndë, qëfar shërbim është fillon e jep aty edhe kur filloj kompania të aman? Kompania ka fillu që 5-6 muaj, do me thënë jo shumë vonë, po edhe jo shumë heret. Kur kam fillu në mars për bjen, edhe atëherë kemi fillu me logo, me dizajnin e logo se krejt si njyrave kryesore të kompanis, pas taj edhe website-in, masë që kemi kryu logën e kam për shtot, edhe kemi fillu edhe me Facebook, edhe me bërë pak marketing. Si quhet kjo kompania jo të gjenë? Genius Industries. Genius Industries. Si të duke ta kesh titullin biznesmeni më rinë vend? Që shumë të bënë më ndikjo, se tashmë ju po dhe pjesë e portaleve, rjetëve sociale, medjave. Shumë mirë, sepse prej që kam qeni vogël, fëmija tërë, gjithë kam posë shef me lujtë si kur një shef i kompanisë shumë të modhe, edhe kërë i kemi posë disa si shkru një që në gjitë në derë, të këta vëllina e dhume, se i kam gjitë CEO, që i bjen anglesht shef i kompanisë, edhe lujësha sikur me qenë biznesmen. E pas ke manifestu të aman me të arë sa ma shpejtë, edhe andaj ka ardhe një mosh ka qeshme, qka thonë shokt, rejtët, familja, si familja pjesa tjetër përveç prinderve, si e pretën i din. To, ju ka pëlqy shumë, edhe kër jo këmë tregu për website, edhe se shumica nuk e kanë di që e kam pos
disa shumicën prej talenteve të kodimit, sepse nuk ka ma shumë se për shembull vetëm për website, disa i bëjnë vetëm website, disa vetëm lloje tjera të kodimit, edhe kur e kam pasur që di shumë fusha, ju ka pëlqyer shumë ideja edhe janë çudit. Po ashtu edhe shokët, nuk më kam besu deri sa më kam fotë 2-3 në televizor. Deri sa e kam pa edhe këtë pjesë. A je edhe CEO në shtëpi me prindërit, apo janë prindërit CEO? Prindërit normal, por normal qëra që mund t'i... Mund t'i bësh ti, bën ti, apo jo? Po. Unë ende kam shumë ashtu ta besoj që në këtë mosh ti i din gjithë këto sende, ti i din ti deshifrosh këto kodime, ti rregullosh këto kodime edhe fakte shumë interesante. Nuk e di në këtë pjesë, a të kanë ardhur edhe oferte të tjera, ka patur le të themi biznesmen të cilët janë drejtuar tek ty ose njerëz të kësaj bote që janë drejtuar tek ty për shërbime? Po, unë marrë edhe punë tjera, përveç punë që me kryen klientë e kompanisë, për shkak që me hullumtu më shumë, me mësu edhe gjëra tjera, se kodimi nuk ka fund. Po, si kanë qenë këta 5 muaj, atëherë? Ke pas klientë, ke pas njerëz që kanë kërku shërbimet, nga ti, çfarë shërbime që ke ofru? Shërbimet më të shpeshta kanë qenë QR kodat edhe website-at. QR koda i kam bërë disa restoranteve, për menu edhe për wifi, për wireless. Po ashtu edhe disa website për disa kompani ndërtuese, disa digital marketing agency, është agjenci e medjave sociale. Po ashtu edhe logot edhe vizit kartat e kompanive tjashtet edhe këto kam bërë shumë. Si janë reagimet e atyre njerëzve që të vinë, klientët, kur shohin që ti je një 12 vjeçar që e bën gjithë këtë punë? Po, habiten, sepse nuk ka shumë që interesohen kaq shumë drejt në talente, edhe kur e kanë bërë punën, edhe që nëse ju ka pëlqyer, nuk habiten shumë, sepse sa më të vegjël jemi, më të konektuar me teknologjinë më të re, edhe e kanë pritur. Ty dhe me dhe të ka ndimu teknologjia telefonet së fundi, prej asaj e ke fillu le themi këtë dëshirën, apo ja? Edhe pse logot e kompanive zakonisht bëhen me aplikacione shumë dhoje në për kompjutera. Ma të sofistikum, apo? Po, une jam mundu me i bërë me letë, po me dollë shumë më mirë, edhe i kam bërë me shumicën e logove i bëjmë me telefon, po dollën shumë mirë, krejtë i pëlqenë, edhe... Janë shumë profesionale. Nërko, kjo bota e teknologjisë, e internetit, e rrjeteve sociale, po ashtu e shumë fitim për urse. Si është për ty kjo pjesë? Po, është rëndësishme për gjithë loj kompanije, pra ndaj saher që të bëj website, ose për shërbimet të tjera. Shërbimet tjera, po, edhe vizit karta, edhe website, edhe aplikacione, gjithë mundohen të integroj mës pak të vetëm linqet, e qdo medje sociale të një kompanije, po edhe për mu më kanë dimu shumë për shkak që pa ato nuk bëhet marketingët. Normalisht, po, a ke fitu pare, po e bëgë shumë drejt për drejt, si ti e ma shqiptare se kur? Sa fiton ti? Si fiton? Po tash, ende jemi në fillim, por nuk më shumë fituet prej website-eve, së të gjithave, po website-et jenë më trolla. Më shumë ka QR koda edhe vizit karta. Normalisht që me rritjen e tregut, pasaj rritën edhe të ardhurat, apo jo edhe pagesa dhe kërkesa për website. Gjini punon vetë të kjo kompania, apo ka të punëtora të? Në fillim, kam fillu vetë, i kam bërë gjitha punët vetë. Pasaj, normal, ka fillu edhe mami mundi mu si menagjere, mi ka morë punt, ka full me klient. Tash e ka morë edhe një designer të logove, që mësë me pas nevoj me bo krejt vetë atë pjesë. Po ashtu po kërkaj edhe të QR kodave edhe të website-e. Si është këndinja ti është CEO? Për shumë, ka keshë mami në menagjim. Po cili është visioni e gjenë kur të rritësh? Ti, 12 vjeqarë, ke kryu një kompani, po qka të bësh kur të rritësh? Po, tash, si fillim, e kam qëllimin me rritë kompanin,
Pastaj edhe kur të rritet stofi edhe këto me dalë edhe në përvende tjera. Arsyeja kryesore pse kam hop kompaninë edhe qëllimi jam është që me u bë një kompani e madhe në të ardhmen edhe njoftën, sepse gjithë e kam pas dëshiren edhe më ka pëlqyer ai fakt që ata biznesmenat edhe ata kodust e mdhej që janë gjithë dalin në për këto mediat kryesore edhe gjithë më ka pëlqyer ai ka pëlqyer ky fakt apo jo kjo me dal në për këto vende të mdhaja edhe ku e ke synim? Cili është tregu që ke synim? Në Evropë apo edhe deri në Amerikë? Deri në Amerikë. Po jo tash është fillimi normal, po kur të rritet edhe kompania, pastaj. Me siguri Silicon Valley, që është lagja më e famshme në këtë botën e teknologjisë në San Francisco, është një nga këto vende që do të vizitoje? Një prej qëllimeve është ajo, po edhe në për vende tjera që janë të rëndësishme edhe ka më shumë klienta. Pa tjetër, nuk e dja të ka rëndë, le themi, të kesh punë me kolegë të cilët janë të kësaj sfere, po që janë më të rritur se ty në moshë? Me punu punë, po më kara, që thash më herë Digital Media Agency, ai klienti është më i madhë, por më kam bështetë edhe nuk më ka gutë për me Me nuk e vin dyshim, le themi, aftësin të ndë. Nuk dyshojnë të aftësia jo të janë që gjithë kosë. Asë një. Ju ka pëlqy bile ideja shumë që jam i vogël edhe kam fillu kampaninë edhe më kanë mbështet edhe... Po më duke dhe si karakter filmi, dhe më të si personaj filmi, është fikcija ato filma që janë kështu fiction, po që kjo është e vërtetë edhe që... Mundet më bëhë dhe një film për Gjinin. Definitivisht. Dësha të pyse edhe për mamin, duke qënë se prindërit janë CEO të shpisë, dhe me thënë, tim dhe njërë duhet jetosh në regullat që i caktën ato, për të mirën tënde, po këtu të kompania jotë duke të regullat i vendia, po jo, si është me mamin, si shkon puna? Po, normal, marrë dhe sugjerime, sëpse ajo është me ma dhe ajo e denë më mirë se anë, po normal, janë e i vë regullat, po edhe kër kam sugjerime për qëra që duhet të ndryshojnë, i marri problem. Si e mendon vetën si shef, je i rep, qka të donë nga punëtorët, por edhe nga klientët e tu? Jo, sepse nuk kam nevoj se kushdo që e marrë, nuk besoj që kam e pos nevoj me i thënë shumë herë. Me bo një punë. Punën edhe e përfundën. Që që i ke mirë punët edhe, le themi, edhe do t'i kesh mirë edhe me punëtorët e arshëm, sepse normalisht ti mendon që ta zhvillosh akoma më tepër. A të ndimon, apo të prish punë kjo puna që bënë me shkollën? Nuk më prish punë. Më ndimon nuk është në lidhje me atë pjesë, po jo nuk më prish punë, sepse une gjatë shkollës, kër jam në shkollë, nuk punoj kër kam të tyra, se diska, po pasi që të përfundaj, kër t'jam i lirë, filloj me punu, nëse... Se atëherë nuk kam pas punëtor gjatë shkollës, edhe do kemi kryu këtë gjërat vetë, po tash e kemë e leta, po jo? Po. Tërko nga nga tjetër ti besë e del me shëqërin lunë, ose del jashtë, nuk është se je gjithë ditën brenda ati? Jo, kam ko për të gjitha, sepse përfundoj detyrat, pëndohem sa ma shpetë, edhe pas taj vazhdoj me punët, ja bëj vetit jo ma shumë se 3 orë në ditë me nejtë në laptop, edhe luaj me shukë. Kër je CEO, i bënë gjitha vetë si do qefi, kështu që t'ja pas ka regulluve, definitivisht. Mirë, Gjin, ne të urëm shumë suksesit, ti e një djalë me plot ambicje në këtë mosh, me këtë fjallore dhe me këtë pun që bënë ti. Jemi sigur shumë që do arrish në majat më t'larta. Faleminderit shumë që ishe këtu me ne. Gjin, shumë suksese, faleminderit. Faleminderit. Shumë suksese. Mirë, pas taj bisede me Gjinin, ne do ndjekim disa voksat të cilat na i sjellë Beatrisa, cila ka folur kryesisht me të moshuarit e kryeqytetit, dhe na sjellë për mes ti materiali, vështirësit dhe sfidat me